Gjykata më e lartë në Gjermani holli poshtë apelin e paraqitur nga Oscar Gröning, i njohur si llogaritari i Auschwitzit, që u dënua vitin e shkuar me 4 vjet burg për rolin në vrasjen e 300.000 njerëzve në kampin famkeq të nazistëve. Në deklaratën e saj, gjykata tha se refuzoi ankesën e 95 vjeçarit të dënuar në korrik të 2015-s për ndihmë dhe inkurajim në vrasjet masive, si dhe ankesat e parashtruara nga njerëz të tjerë që kërkonin dënimin më të madh për llogaritarin, duke ngritur akuzën për bashkëpunim me vrasje. Gjykata Federale e Drejtësisë tha se vendimi tashmë ligjërisht i detyrueshëm është marrë në shtator, por është publikuar të hënën e 28 nëntorit. Gröning, ish oficer i ushtrisë naziste, e njohur edhe si Forcat SS, nuk ka vrarë askënd personalisht, por sipas gjykatës ai ndihmoi përgjegjësit e kampit polak në vrasjet masive nëpërmjet veprimeve të ndryshme, duke përfshirë kontrollin dhe konfiskimin e parave të brejve që vinin në kamp. Hans Holtermann, avokati i Gröning, tha se tashmë mundësitë për një tjetër ankimim janë ezauruar, por do të përdor kartën e fundit gjykatën kushtetuese gjermane. Duke qenë se Gröning kishte qenë në hetimet që nga viti 77, gjyqi ndaj tij ngrit një pikpyetje të madhe nëse punonjësit e kampeve naziste ishin fajtor apo jo në vrasjen e 6 milionë brejve gjatë Holokaustit.